Procesi i Berlinit është një iniciativë diplomatike e nisur në vitin 2014 për zgjerimin e Bashkimit Evropian me shtetet e Ballkanit Perëndimor, Shqipërinë, Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Kosovën, Bosnjën e Hercegovinën, Malin e Zi. Ai filloi dhe u prezantua më 28 gusht 2014 nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Në themel të procesit të Berlinit është bashkëpunimi rajonal në mbështetjen e vendeve të rajonit në rrugëtimin e tyre drejt hyrjes në BE. Katër janë objektivat të procesit të Berlinit, zgjidhja e problemeve të brendshme, të hapura dypalëshe mes vendeve të rajonit, pajtimi mes shoqërive në rajon, përmirësimi i bashkëpunimit ekonomik rajonal, krijimi një baze për rritjen e qëndrueshme të rajonit. Në kuadër të procesit të Berlinit janë krijuar zyra rajonale bashkëpunimit rinor, forumi investimeve i dhomave të Ballkanit Perëndimor. Gjithashtu krijimi i korridoreve të gjelbra dhe marrëveshjet e roaming, implementimi të cilës filloi në një korrik 2021, janë arritje të rëndësishme të bashkëpunimit rajonal në kuadër të këtij procesi. Po ashtu u vendos të hartohet marrëveshja roaming midis vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian për uljen e tarifave roaming. Në kuadër të këtij procesi janë nënshkruar disa marrëveshje, si ajo për lirinë e lëvizjes së qytetarëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, marrëveshja për njohjen e kualifikimeve akademike dhe marrëveshja për njohjen reciproke të kualifikimeve personale të mjekëve, stomatologëve dhe arkitektëve në kontekstin e marrëveshjes CEFTA. Samiti i procesit të Berlinit që zhvillohet në Tiranë është i 10-ti në serinë e mbledhjeve të mbajtura në kuadër të tij dhe për herë të parë u zhvillua jashtë vendeve të Bashkimit Evropian.